shtetit të tjerë në pedonale në kryesore të këtij qyteti. Ashtu si mund të shihni edhe nga pala. Para diktatura, para diktatura. Pse keni dalë sonte? Po, natyrisht kemi dalë të më shenë revolte për vrasjen e pa falshme që policia shtetit bërë taj Lodjan Rashës në Tiran, 25 vjeqarit në lullet e rinis. Kjo natyrisht është adhimshme dhe nuk ka logik tjetër të mos reagosh në këtë tragedi që policia shtetit ka bërë. Pra, ne duhet në bidhme të rëgbëm revolt, të reagojmë për të ardhme nesër, sepse ajo që ndodhe nuk thejet pas dhe dhimbja e madhe i familjes Lodjanit nuk është se zbehet, sa do që ne të protestojmë, por dhe duhet të reagojmë dhe s'duhet dorëzohemi për para revoltës së shtetit. Pra, shteti historikisht nga ka dhënuar dhe ne akoma nuk reagojmë. Qëfar presin, akoma presin që të nga vrasin të gjithve.